Qysh duke nënshkruar, u erdhi një shenjë që ka mesazh popullor pozitiv. Kosova e Maqedonia e Veriut po presin mbarësi nga memorandumi që nënshkruan të hënën dy krerët e regulatorve të energjisë. Shtetet respektive tashmë u anjohin njëra tjetrës licencat e tregtimit dhe furnizimit me rrymë, por ka dhe përfitime tjera. Duke zvogluar barierat administrative për hyrjen e tregtarëve në këto dy tregje, rritjen e tregtimit në të dyja tregjet tona. Ky po vlerësohet hap drejt një projekti edhe më madhor rajonal. Jemi të përkushtuar për bashkimin e tregjeve mes Maqedonisë së Veriut, Kosovës, Shqipërisë dhe Greqisë. Ministri i Ekonomisë Artane Rizvanolli thotë se marrëveshje të tilla ndihmojnë në tejkalim të krizave potenciale. Me integrimin e tregjeve që do të vi eventualisht, do të mbështetemi në resurset e njëri tjetrit gjatë kërkesave të pikut në rast të mungesës së furnizimit. Përmes lehtësimit të procedurave për bizneset që merren me tregti të rrymës, u tha se mundësohet edhe zhvillimi ekonomik në të dyja vendet.